Sado që ne të flasim për femrat bjonde, prapë së prapë kemi një statistikë nga të gjithë parukierët që thonë se ka më shumë femra brune që duan të bëhen bjonde sesa e kundërta. Pra, kjo do të thotë se bjondet janë disi më të lakmuara. Por për sa i përket bisedave midis tyre, kjo mbetet për t'u parë tani me dy bjondet tona. I ndjekim. Ja ku jemi prap këtu! Po pra, sa kohë u bë që nuk shihemi, duket sikur ishte dje. Dje, si është puna? Po në fakt jemi sot me. A, sot! Si është puna? Nuk jemi takuar për sot. Po sa në formë që dukesh? Në fakt ashtu është, jam dobësuar. Kam humbur 2 kile. Ua, si? U depilove? Po jo, mi motra, jo, kam mbajtur dietë. Dietë? Po. Si është puna? Ua, po edhe unë kam mbajtur dietë. Ua, pas Kemi mbajtur të dyja dietë. Po edhe unë kam humbur disa kile, më duket. Kush i mori? Dietologu. Ai di sa i mirë që ishte? Po ha pra, sa humbe? Në 2 javë 500 euro. Ua, ai imi është kot fare, motra, nuk merr vesh fare me. E di ça më tha? Për t'u dobësuar, tha që duhet një bicikletë. Bicikletë? Po. Si është puna? Po me, unë e bleva bicikletën, të re fringo është akoma në qese, për ditë e shoh, po nuk jam dobësuar. Ua. Është kile me. Ua. Pastaj, shiko ça më bëri, më tha që duhet të pi edhe 3 kile ujë në ditë. 3 kile. Kile? Si është puna? I pive, a? Po jo, mi, jo, nuk i piva, sepse nuk gjeta asnjë bidon që të shënonte kile, të gjithë shënonin litra. Si ta masja? Litra, a? Litra. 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 Ua, po këta njerëzit po ma vështirësojnë shumë punën, a? Të me. Po unë porosita një picë një ditë, vjen kamarieri dhe më thot, të ta ndaj në 12 copa apo në 6? Në 6 i thash, se jam me dietë. 12 nuk i ha dot, janë shumë. E kanë nga inati mi ziliqarat. Po, po. Po kur më tha për një dietë të balancuar. Ku është? Mu gjithë prapë, ma iq, ma iq, se i kam shumë mezi këto insektet. Iku, iku. E kisha fjalën për një dietë të ekuilibruar. Ça është kjo me? Të hash në një këmbë, të ruash ekuilibrin. Sa e vështirë pas ka qenë. Shumë e vështirë. Edhe kjo ime ashtu ishte shumë e vështirë. Imagjino çfarë kam hequr unë në këto 3 orë dietë, unë qofsha. Po, pra po, ti qofsh. Jo mi, unë kam filluar të bëj 2 dieta njëkohësisht. Pse me? Po sepse me njërën nuk ngopem tamam. Motra, as unë nuk ngopem me atë dietën time. E kam me bazë bananen. Pse nuk e ha bananen ti? Po nuk e gjej dot ku ka zinxhirin me. A kopsa, a? Si është puna? Ua, po mua që më dha një dietë të frikshme një ditë. Ha me. Ajo ishte një kafe në mëngjes, një sallat në drek, edhe një kos në darkë. Nuk e mbajta dot. Pse me? Po se nuk mbaja mend kur duhet i haja para apo mbas buke. Po pse nuk i telefonove dietologut me? E mora me 100 herë, e mora në telefon 100 herë. Po çfarë, nuk doli? Jo, s'kisha lek. E gjeta. Do shkojmë do mbushim kartën dhe e marrim bashkë dietologun në telefon. Ua, si është puna ku të vajtë mendja. Ua,